Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Forconi shikimin, pastroni trupin dhe parandaloni plakjen, vetëm duke përdorur karrotat në këtë mënyrë. Karrotat janë edhe kanë qenë pjesë e rëndësishme dietave vegetariane. Karrotat janë perime rrënjë. Karrotat shpesh përdoren në terapi dhe lëngje për trajtimin e disa sëmundjeve. Në këtë video do të dëgjoni të gjitha dobit shëndetësore të karrotës për lëkurën, flokët dhe shëndetin, gjithashtu dhe duke kuruar shumë sëmundje. Karrotat janë të mira për sytë. Karrotat janë të jashtëzakonshme për sytë, dhe kjo duke u falendëruar prezencës së sasive të mëdha të beta-karotenit, e cila në mëlçi më pas shëndrohet në vitamin A. Kjo vitamin më pas në retin shëndrohet në rodopsin, një pigment i purpur të dobishëm për pamjen gjatë natës. Beta-karoten përmirëson shikimin e natës dhe gjithashtu mbron kundër problemeve të syve, siç janë glaukoma, degenerimi makular dhe katarakta. Një studim ka vërtetuar se konsumimi beta-karotenit vëlon rrezikun e degenerimit makular për të paktën 40%. Dobi në sistemin kardiovaskular. Karotat përmbajnë dhoje të antioksidantëve dhe polifenoleve që së bashku formojnë mburojnë mbrojtëse për zemrën. Studimet kanë treguar se konsumimi i ushqimeve me sasi të mirë të karotenoidit zvogëlon rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Përveç se janë teje të pasura me beta-karoten, karotat gjithashtu përmbajnë alfa-karoten dhe lutein. Konsumimi i rregullt i karotave na mbron zemrën dhe nga dëmet oksiduese, formimi i plakave dhe ngritjen e kolesterolit të keq. Për shkak se përmbajnë fibra të tërheqme, të cilat lidhen me acidet e vrerit, parandalon sëmundjet e dëmshme. Studimet kanë treguar se konsumimi i karotave mund të zvogëlojë rrezikun e sëmundjeve të mushkërive, atyre të gjirit dhe të zorrës së trashë. Kjo për shkak se karotat janë të pasur me antioksidant polyactyline, i cili lufton sëmundjet duke shkatruar qelizat parakanceroze të tumorit. Kështu karotat pra posedojnë përbërës antikancerogjen, që mbërthejnë rritjen e qelizave të dëmshme në zorë dhe gjithashtu përkrajnë shëndetin e sistemit të tretjes. Forcojnë imunitetin. Karotat përmbajnë disa lloje materiesh ushqyese dhe antioksidant që së bashku me vitaminën C forcojnë sistemin e imunitetit tuaj. Konsumimi i rregullt i karotës mbron sistemin nga dëmtimi i jashtëm dhe forcon sistemin imunitar. Përmirëson shëndetin dental. Karrotat janë të dobishme për dhëmbët dhe gojen, pasi ato gërryjnë në pllakat e pjesëve ushqyese dhe gjithashtu veprojnë si furça. Karrotat stimulojnë mishrat e dhëmbëve dhe mundësojnë formimin e jargëve, e cila duke qenë alkaline, balancon bakterie dhe formon acidin dhe kavitetin. Materiet prezente në karrota largojnë mikrobet e dëmshme në gojë dhe parandalojnë prishjen e dhëmbëve. Gjithashtu karotat pastrojnë në trupin. Ashtu si thamë edhe me herët, karotat përmbajnë sasi të madhe të vitaminës A, e cila ndihmon mëlçi në të largojë helmet nga trupi, zvogëlon akumulimin e vrerit dhe yndyrës në mëlçi. Nga ana tjetër, fibrat e tërheqme pastrojnë zorët dhe ndihmojnë eliminimin e jashtëqitjeve. Karotat janë të mira në parandalimin e plakjes. Nivelet e larta me beta-karoten dhe karotat veprojnë si antioksidant për të parandaluar dhe kthyer mbrapsht dëmet e qelizave të bëra në trup përmes metabolizimit të rregullt. Kështu ndikon në parandalimin e plakjes së qelizave. Karotat janë të dobishme gjatë menstruacioneve dhe fazës pas menopauzës. Lëngu i karotave është tepër i dobishëm për femrat. Kjo për shkak të fitoestrogjenit në karota, që ndihmon të pushoni dhimbjet e menstruacioneve dhe të rregulloni daljen e gjakderdhjes tek femrat, që kanë shumë lëngje gjatë menstruacioneve. Është gjithashtu i dobishëm edhe për gratë postmenopauzës, pasi që ndihmon në largimin e stabilizimin e simptomave të menopauzës. Ndihmon gratë shtatzana. Karotat janë gjithashtu të dobishme gjatë shtatzanisë, pasi që ndikojnë në zhvillimin e duhur të fëmijës dhe zvogëlojnë rrezikun e dështimit të tij. Konsumimi i rregullt i karotave është i njohur se ndihmon në prodhimin e qumshtit të gjirit dhe përmirëson cilësinë e qumshtit. Gjithashtu karotat parandalojnë sulmin në tru. Sipas një ulëntimi,
të udhëhequr nga Universiteti i Harvardit. Njerëzit që konsumojnë më shumë se 6 karrota në javë kanë më pak gjasa të pësoj në sulme në krahasim me ata që konsumojnë vetëm një karrotë ose më pak në muaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Në fillimet e kultivimit të saj, njerëzit e përdorin karrotën për kura mjekësore. Më vonë u kuptua se ajo kishte potencial të shkëlqyer në kuzhinë. Karrota për të paktën 5000 vite përdoret mbi tokë dhe nën tokë, por asnjë nuk e di kohën e saktë kur u shfaq për herë të parë. Me kalimin e viteve, karrota u rendit edhe nga ushqimet më të shëndetshme për organizmin. Ekspertët thonë se njerëzit duhet të han karrota çdo ditë që të përfitojnë të mirat e vazhdueshme shëndetësore. Por cilat janë në përfitimet më të mira të karotave dhe sa duhet i konsumojmë ato? Një racion me karota të prera përmban 3.6 gram fiber, e cila mban stomakun dhe arterjet të pastërta. Në këtë mënyrë, shmanget rreziku i sëmundjeve kardiovaskulare, kolesteroli i lartë, konstipacioni dhe hemoroide. Fibrat rregullojnë sheqerin në gjak, e cila është e dobishme për të humbur në peshë. Karotat janë një burim kryesor i vitaminave A. Një racion me karota ofron 1069 mikrogram të kësaj vitamine, duke të i kaluar dozën të nevojshme ditore prej 700 mikrogram për femrat dhe 900 mikrogram për meshkujt. Vitamina A është domosdoshme për shëndetin e syve, lëkurën, dhëmbët dhe kockat. Ajo ju vjen në ndihmë qelizat për të rritur normalisht. Beta-karoteni ndihmon në parandalimin e problemeve shëndetësore, të cilat vijnë si pasojë e moshës, si sëmundjet koronare. Një racion me karota ofron 16.9 mikrogram të vitaminës K, ose 20% të dozës rekomanduar ditore. Vitamina K luan një rol thelbësor në mirëmbajtjen e qarkullimit të gjakut dhe shëndetin e kockave. Ngrënia e sasive të mëdha të beta-karotenit nuk ju vjen në rrezik nga një mbidozë mundshme vitaminës A. Organizmi di vetëm të rregulloj sasinë e nevojave të beta-karotenit që ka nevojë. Megjithatë, nëse konsumoni sasi të madhe të karotenit, do të përballeni me një zverdhje të lëkurës. Nga ana tjetër, shumë e vështirë ta teproni me ngrënien e karotave ose perimeve të tjera. Sa i përket karotës, ju mund të konsumoni një ose dy në ditë. Lëkura e karotës përmban gjysmën antioksidantëve që gjenden te kjo perime nën tokës. Karotat përpara se t'i lani, i gatuani në avull ose hajni të pagatuara, duke i përfshirë në sallata ose në lëngje të frutave. Ndoshta nuk e keni ditur, por karotat janë një zgjidhje e mirë natyrale kundër anemis. Kjo perime është e pasvendësueshme për shëndetin dhe për organizmin. Lëngu ditor i karotës në sasi prej 150 ml është ilaçi efikas për personat që vuajnë nga anemia. Karotat në periudhë rekomandohet që të arrijnë rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Këshillohet që të gjithë ata njerëz që vuajnë nga anemia duhet të konsumojnë minimalisht 2-3 karota mesatare të qëruara çdo ditë. Gjithashtu në ushqimet e tyre, sidomos sallata dhe supa, nuk duhet të mungojë asnjëherë karota. Vetëm përdorimi i përditshëm i këtyre perimeve si edhe eliminimin e problemeve me gjakun dhe zvogëlon maksimalisht rrezikun e sëmundjeve të tjera. Lëngu i karotave është i pasur me beta-karoten që jep organizmin vitamina A. Vitamina dhe komplekset B, vitamina E dhe shumë minerale të tjera përmbajnë hekur dhe lëndët që forcojnë prodhimin e hemoglobinës dhe rimëkëmin organizmin nga ndikimi i anemis. E vetmja gjë që nevojitet është të shtrydhni fort kokrat e fresta të karotës, të cilat duhet i lani mirë dhe t'i qëroni pa i zhvesur shumë ato nga ushqyesit që gjenden në stresin e jashtëm të lëkurës. Rregulli kryesor që të pini lëngun e karotës bashkë me një lugme vaj ekstra të virgjër ulliri. Yndyra inkurajon përthithjen e karotinës nga mëlçia. Lëngu i karotës në sasi të vogël nuk ka asnjë ndikim. Në sasi të madhe mund të shkaktojë një barë të rëndë për mëlçin dhe pankreasin. Lëngun e freskët të karotës mund ta pini jo më larg se një orë përpara përgatitjes. Nëse pjesti çështë beta-karoteni, nisi të shpërndahet dhe të humbas vlerat e tyre. Pini lëngu dhe karotës 30 minuta përpara çdo vakti, madje edhe në mëngjes me stomakun bosh. Lëngu i karotës është i përshtatshëm edhe për fëmijët, pasi të kenë mbushur moshën 2 vjeçare. Fton ta hollonia të në ujë në sasi të njëjta. Lëngu i karotës njihet tashmë prej 400 vitesh,
por popularitetet të veçanta kanë fituar vetëm në shekullin e 20. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.